Tematika 2, mësimi 14. Përmasimet ose dimensionet, kotimet dhe shkallët e vizatimit. Përmasimet ose dimensionet dhe kotimet e vizatimit janë këto. Përmasim ose dimensionim i një vizatimi do të thotë vendosja e madhësisë së largësive ndërmjet pikave të skajshme të objektit, para se të vendosen numrat që tregojnë madhësinë e largësive ndërmjet pikave, vizatohen vija e përmasave që janë vijat e referimit dhe ato të madhësisë. Të vendosurit e përmasave është një nga problemet më me përgjegjësi në kryerjen e vizatimit ose të skicës. Vizatim teknik duhet të përmbajë të gjitha përmasat e nevojshme për prodhimin e objektit. Nëse në vizatim mungon ose është vendosur gabim përmasa, objekti që do të prodhohet nuk do të jetë i rregullt. Në vizatimet teknike, përmasat e gjatësive vendosen në milimetra, pa shënuar njësinë mbrapa. Kurse në vizatimet e ndërtimit ose dhe në vizatimet të tjera, ku kemi të bëjmë me largësi të mëdha, dimensionet tregohen në centimetra ose metra. Përmasat e këndeve në grad, minutat ose sekondat shoqërohen me simbolin përkatës. Për shembull 90 grad, 60 minuta, 20 sekonda e kështu me radhë. Për të vendosur një përmas, në fillim hiqen vijat referuese të përmasës, pingule me segmentin ose me sipërfaqen që do të vendoset ajo. Mbi vizatimet teknike, për të treguar përmasat përkatëse të sendit të paraqitur, në fillim hiqen brenda kufive të vijat të mërsipërme, vijat të vazhduara të holla, të quajtura vijat të përmasave. Pas kësaj shkruhen numrat që tregojnë përmasat. Metoda e zgjedhur për vendosjen e numrave të përmasave duhet të jetë e njëjtë për të njëjtin vizatim teknik. Në të dy skajet e saj bëhen shigjeta me maja të takuara në vijat referuese të përmasave. Vijat referuese të përmasës bëhen me vij të vazhduar të hollë me trashësi B4. Masia e shigjetës varet nga trashësia B e vijës së vazhduar kryesore. Numri që përcakton madhësinë e gjatësisë, diametrit e tjerë, shkruhet mbi vijën e përmasës, afër, por pa e takuar atë, dhe mundësisht në mesin e vijës së përmasës. Kur numri vendoset mbi konturin e detalit dhe vijës së përmasës, ajo bëhet 7 deri në 10 mm larg vijës së konturit. Nëse numri vendoset jashtë këtyre vijave, atëherë vijat e përmasave bëhen 5 deri në 7 mm larg vijave të konturit. Dhe këtu kemi një demonstrim për sa tham. Pra ja ku kemi vijën e pjerrët, këndin, vijën horizontale, diametrin, vijën vertikale, vijën e vazhduar dhe rrezën. Pra me përmasat përkatëse. Në figurat e mposhtme tregohen hapat që ndiqen për vendosjen e përmasave sipas rregullave. 1. Shkruhet mbi vijën e përmasës numri që shpreh madhësinë, e cila ka në skaje shigjeta drejtuese deri në vijat referuese. Pra është vija që nxjerr përmasën. 2. Vija e përmasës dhe vija referuese duhet të jenë vija të vazhduara të holla, tipi B. 3. Vendosen shigjeta drejtuese të vijës së përmasës që duhet të jenë të qarta. Ato mund të shprehen me shigjeta për detaje mekanike, me vija të trasha të pjerta për vizatime e ndërtimit, ose me pik. 4. Vija e përmasës vendoset paralel me përmasën që i referohet. Ajo vendoset mundësisht jashtë figurës në mënyrë që të mos ndërpres vijat e figurës së vizatuar dhe të lejoj shikimin e numrit mbi to. Kur ka disa përmasa, ato vendosen në vazhdim. Përmasat më të vogla vendosen më pranë figurës, kurse ato më të mëdha më larg saj. 5.
Përmasa shkruhet qartë, dukshëm dhe paralel me vijën e përmasës. Ajo shkruhet drejt nga baza për vijat horizontale dhe nga e djathta për vijat vertikale. 6. Vendosen vijat e përmasës paraprakisht jashtë figurës. Dimensionet shkruhen drejt pjesës qendrore të vijave të përmasës duke shmangur mbulimin e numrave nga vija vizatimit. Dimensionet e diametrave paraqiten me shenjën konvencionale që kemi këtu, e cila vendoset vetëm atëherë kur është e qartë nga vizatimi që kjo shenjë tregon diametrin. Dhe këtu me radhë kemi sa po shkruam më lartë. Kuotat e lartësisë. Përveç mënyrës së treguar të dimensionimit, në vizatime teknike përdoret edhe kuotimi me kuotat e lartësisë. Kuotat e lartësisë tregojnë se në cilën lartësi është një sipërfaqe, gjatësi ose pikë në raport me sipërfaqen e pranuar 0. Për të paraqitur kuotat e vërteta përdoren shenjat të veçanta. Për kuotat e lartësisë në prerje vertikale përdoren figurat e caktuara. Dhe kjo figurë përdoret për kuota të lartësisë në prerje horizontale. Në vizatimet e ndërtimit, në planimetrit apo prerjet planimetrike, përveç dimensioneve përdoren kuotat. Kuotat e lartësisë kanë shenjën plus, nëse sipërfaqja e kuotuar është mbi sipërfaqen e miratuar 0, dhe shenjën minus, nëse sipërfaqja e kuotuar është nën sipërfaqen e pranuar 0. Ka dy lloje kuotash, absolute dhe relative. Kuotat absolute i referohen nivelit të detit, që në këtë rast është plus minus 0. Mbi nivelin e detit, kuotat janë pozitive dhe në nivelin e detit, ato janë negative. Kuotat relative bazohen duke e referuar një kuotë çfarëdo 0. Në arkitekturë me kuotë plus minus 0, tregohet rrafshi dyshemes. Në katin për dhe, pra katit mbi tokë. Mbi këtë kat, kuotat janë pozitive dhe zakonisht shënohen në metra. Për shembull, kati i parë ka dyshemen në kuotën plus 3.20 metra. Kati i dytë plus 6.40 metra. Nën kuotën plus minus 0.00, pra në bodrum, mund të jetë kuota minus 3 metra. Terreni natyror në planet gjeodezike dhe në hartat gjeografike tregohet me izoipse me kuota të lartësisë me të cilat shënohet lartësia e terrenit në raport me sipërfaqen e detit, pra që është plus minus 0.00, të cilat quhen kuota absolute. Kuotat e lartësisë me të cilat shënohet lartësia në raport të sipërfaqes së miratuar quhen kuota relative. Shkallët e vizatimit. Të vizatosh një objekt në përmasa reale e gjithmonë është e mundur. Shpesh, është e nevojshme të përdoret zvoglimi ose zmadhimi i tij. Kjo realizohet duke përdorur shkallët e vizatimit. Shkalla e vizatimit është raporti i zvoglimit ose i zmadhimit ndërmjet përmasave reale të objektit me përmasat në fletën e vizatimit. Në vizatim përdoren disa shkallë vizatimi. Kur objekti vizatohet në madhësinë reale, të tij thuhet se vizatimi është realizuar në shkallën 1:1. Pra lexohet 1:1. Kjo do të thotë se 1 cm në objekt është vizatuar në 1 cm vizatim. Në shumë raste objekti është më i madh se formati i letrës ku do të paraqitet. Në këtë rast do të përdoret zvoglimi i tij në mënyrë të përpjeshme, pra në shkallë. Pra për shembull, nëse një vizatim është në shkallën 1:10, kur përmasat zvoglohen 10 herë 1 cm në vizatim, është 10 cm në përmasën reale. Kur objektet janë shumë të vogla, nuk do të lexohen nëse ato do të vizatohen në përmasat reale. Pra është e nevojshme që objekti të vizatohet me përmasa më të mëdha. Në këtë rast përdoret shkalla e zmadhimit, për shembull nëse objekti është në shkallën 5:1, kjo tregon se 1 cm i objektit në natyrë është vizatuar 5 cm në fletën e vizatimit. Pavarësisht nga shkalla e vizatimit,
që kemi përdorur për masat e vendosura në fletën e vizatimit vendosen sa ato të objektit në natyrë. Në një fletë vizatimi ndodh që të përdoren disa shkallë të cilat i përkasin elementeve të ndryshëm. Shkalla e vizatimit është pjesë përbërëse çdo vizatimi teknik dhe duhet të jetë shënuar në një vend të dukshëm të fletës, më shpesh në titullin e vizatimit ose në këndin e djathtë të poshtëm të vizatimit. Vazhdojmë me fjalët e reja që kemi hasur në këtë mësim. Një ndër fjalët që e hasëm disa herë në këtë mësim është kuota, i cili është një vend i ngritur, zakonisht pa emër, i shënuar në hartën topografike me një numër sipas lartësisë së tij nga niveli i detit. Pyetjet që dalin nga ky mësim janë disa. Filloj me to. Si duhet vendosur në vizatim vijat e përmasave dhe vijat referuese që tregojnë madhësinë, segmentin, këndin e tjerë? Çfarë simboli vendoset para numrit të përmasës së diametrit? Çfarë simboli vendoset para numrit të përmasës së rrezës? Cili është kuptimi i shkallës vizatimit? Tregoni llojet e saj. Më pas vazhdojmë me detyrat. 1. Vizatoni pjesët e më poshtme metalike në shkallë 1 me 5, ku përmasat janë në milimetra. 2. Vizatimi objektit më poshtë është dhënë në shkallën 1 me 5. Kopioni paraqitjen në projeksionet ortogonale dhe vendosni përmasat reale të tij.